Në Podgoricë u bëhap ja pikës së 10 të kompanisë Cungu. Cungu vjen kësaj radhe me objektin më të madhës si dhe me një gamë të gjerë të produkteve të cilat janë risi. Është objekti i 10 i firmës Cungu, është po është objekti më i madh që kemi hapur ndonjëherë në Maltëzi, ka rreth 2500 metër katror dhe mbi 30.000 artikuj. Ky është koncept i ri, kemi filluar me këtë koncept me dugan të mdhaja dhe me numër të madh artikuj para 3-4 viteve. Kemi filluar në Budve, në Ulqin, Kotor dhe Bjellopole. Dhe sa heri ka ardhë radha Podgoricës si kryeqytet dhe kemi vendosë për të bërë një pikë speciale, pikën më të madhe dhe me thanë që kemi ndërtu dhe njëherë. Interesimi është i madhë dhe jemi, deri me të ne, jeni shumë të kënaqur. Për dallim nga pikat e tjera, në objektin në kryeqytet janë shtuar edhe sektore të reja. E veçantë është sepse kemi do sektore të ri të artikujve, si që janë sektori i dekorimeve për fëmijë, është tekstili, është mbi 3 herë më i madh se zakonisht me metër katror dhe me numër artikujsh, po ashtu artikujt e për restorane dhe për hoteleri, po ashtu i shrit numri shumë i artikujve dhe në përgjithësi kemi një komoditet shumë të madh në dukanin e re dhe numër të madh të parkingut. Ajo e bën të veçantë këtë objekt. Është ky një investim i madh i cili ka ofruar edhe punësimin e 30 personave, deklaron Cungu. Investimi dhe më thonë është rrëth 4 milion euro, kemi hapur 30 vjen dhe pune dhe së shpejti kemi planet të fokusohemi në Tivar, në Hercegnovi, në Berane dhe në Nikshiq të bëjmë kësi loj investimesh. Me një përkushtim dhe kujdesët deri në detaje, ky objekt ngjalli interesimin e shumë konsumatorve që në ditën e hapjes. Sve izgleda predivno, fascinantno, međutim, tek se mušla, tek je početak, tako da će mi trebati vreme na sve to, pa zasigurno nekih 3-4 sata. Momentalno sam kupila taj neki predivan ubrus, a dalje ćemo vidjeti. Në kuadër të hapjes së objektit të ri, por edhe në prag të festave të fundvitit, pa dyshim që nuk mungojnë as zbritjet. Tre ditë e arshën, dhe me thanë deri në fund të vikendit kemi 15% zbritje në të gjitha artikojt, dhe adresa është rruga e 8 Marsit në Zabjelo, dhe me thanë afër Titeksit, si që thonë të Podgoricës.